Në mandatin e kaluar e kemi rritur numrin e ushtarakëve në forcën e sigurisë Kosovës për më shumë se 2 fish, e kemi rrit buxhetin për mbrojtje për më shumë se 3 fish, i kemi rrit trajnimet jashtë vendit për më shumë se 4 fish, edhe i kemi rrit shpenzimet për armatim, pajisje ushtarake dhe municion më shumë se 100 fish. Forca e sigurisë Kosovës është e fortë. Në mandatin e ardhshëm do të përqendrohemi te pika ku takohen ekonomia dhe mbrojtja, përkatësisht industria ushtarake. Vetëm 2 lloj të armëve i ka pas Forca e Sigurisë Kosovës në vitin 2021. Revole Glock edhe pushk Heckler. Sot kanë më shumë se 40 sisteme të armatimit, në mesin e të cilve janë edhe 3 lloj fluturakësh luftarake. Skydagger kamikaze drona nga Turqia, TB2 Bayraktar po ashtu nga Turqia, Puma nga Shtetet e Bashkuara të Amerikës, e llojin e 4 të dronëve do ta kemi made in Kosova që e prodhojmë vetë. Ju e dini çfarë mundimesh dhe sakrificash kanë pas luftëtarët e ushtrisë shqiptare të Kosovës për të sjellë armatimin dhe municionet nga Republika e Shqipërisë. Ne kemi një numër shumë të madh të dëshmorëve, të cilët kanë rënë heroikisht në kufirin shqiptar. Ankthi më i madh i luftarit të UÇK-s nuk ka qenë rënja në fushë betej, nuk ka qenë as plagosja e rëndë, ka qenë mungesa apo harxhimi i municionit. Prandaj është domosdoshme edhe për nga amaneti i dëshmorëve të kombit, por edhe për nga situata gjeopolitike ku Ukraina tregoi që mundesh me pas parën e dynjos, po kur të vynë mas shumë të municioni nuk ta shet kërkush, që ne ta prodhojmë municionin ton dhe këtë do ta bëjmë në fabrikën e municionit, e cila do t'i prodhoj fillimisht fishekët 5.56 mm dhe 7.62 mm, made in Kosova para vitit 3 2027. Gjithashtu, në mandatin e ardhshëm do ta kemi mbrojtjen gjithëpërfshirëse, ashtu që secili qytetar në rast të fatkeqësive natyrore ose të konfliktit armatosur, larg qoftë, ta di vendin dhe funksionin që do të ketë, por do ta kemi edhe rezervën vullnetare. Të gjithë ata që janë të interesuar të bëhen rezervist në Forcën e Sigurisë së Kosovës, do t'i kryejnë ushtrimet sa verës, aq edhe dimrit, disa javë, por konkretisht e hollësisht e vendosin Ministri i Mbrojtjes Ejop Maqedonci dhe komandanti i Forcës Sigurisë Kosovës, General Lejtnant Bashkim Jashari, dhe secili rezervist vullnetar do t'i ketë çizmet, uniformën, pushkët, municionin, jo të shtëpia, po në një adresë, në një kazermë të FSK-s, ku do të shkonte ti merrte ato në rast të mobilizimit. Pra rezerva vullnetare po ashtu nis në mandatin e ardhshëm.